Neyse toya bitim kite. Ata böyle bir şeysin mi bağsa? E kuptan? Tamam. Evet. Kaç budalayı dinleyersi de ta kaç budalayı saçı bırakın el bağsan. Evet son ne dibirçi po i telefona duym ne se ya u bëjmë si në Elbasan, dalin për tasin të sëjmë dur njerëz që të bëjmë shu, i kaloj gjyqit me raporte mjekësore në rruga kombit e Berisha thonë ka vra kaq veta, nuk ka që pëse mune, kupton ti thonë këto... Zotri, po të kuptoj, po mirë, më shumë... Më shumë... Portalet e... Okej, okej. Okej. Poblin, mos ta din për budala, të dalin njerëz gjyq Berisha, të dalin pastër, ti këta kërkoj vetë gjyqin. Edhe aji tjetëri basa, ma të najtë ti kërkoj poplit, ose të bënë gjeve të mira, ki që gjene e ldashti edhe mu me pëdën dhe vëtoja. Po vajtë e në vranë, edhe tani kërkoj në populli, ti këtaj në trurin, të bënë gjithë poplit me zërë, të kësej poplit mas tyre, mas analizve. Ati e tjo është përgjigja tyre, poplit dha përgjigja, si në Elbasan, si në shdara se në Elbasan i amun që plas. Si në shdo vend, kjo është verdikti poplit, o ta prenojnë, ose t'ikin ata jo poplit.